Qeveria Kosovës ka miratuar një vendim që ndalon përdorimin dhe funksionimin e aplikacionit TikTok në institucionet shtetërore të vendit. Ne intervistuam sot disa qytetarë për të marrë disa mendime për këtë çështje. TikToku duhet të heqet nga përdorimi dhe të mos përdoret për arsye se na dëmton jashtë mase, Kjo mendoj që edhe në aspektin global, kjo mendoj që po shkon drejt heqjes së TikTokut. Rrjetet sociale janë të mira, të shfrytëzohen në aspektin pozitiv, për arsye se jetojmë në botën e internetit. Fjala internet është fjala huaj, rrjet ndërkombëtare. Mirë po, fatkesisht lezuesit tonë janë larguar nga libri. Unë konsideroj që zyrtarët e institucioneve publike, bazuar në detyrat edhe përgjegjësitë që ata kanë, duhet i përkushtohen gjatë gjithë kohës orarit zyrtar që kemi obligim, edhe konsideroj që është vendim i duhur. Disa qytetarë të tjerë thanë që ky vendim është i duhur dhe që është mirë që të mos përdoret asnjë në jetën e përditshme. Mendoj që është një vendim i duhur pasi që Tokyo të ndikon shumë në anë negative tek ne, si në institucione publike, ashtu private dhe jetën e përditshme, dhe më thonë si për fëmijë, si për të rritën, mendoj që është mas mirë të muaj këtë përdurimit kërë. Mendoj që është shumë e saktë dhe e drejtë, për shkak që po ndikon shumë keq të fëmijët edhe të moshat e mitura, sepse ka shumë mendime negative, edhe për e keq përdurim një farë mënyrë, kështu që mendoj që është shumë mas saktë që mi hikë, edhe me po sa ma pak përdurim tine, nuk është as pak e mirë, sepse edhe peqojnë deri një rast vdekjeve, për shkak do lojnave do senave shumë pa lidhje me një farë mënyrë që jo shumë gabim për moshën edhe tonë, por edhe për të rriturit. TikToku është një platformë në rrjete sociale për mes të cilës përdoruesit mund të krijojnë, shpërndajnë, por edhe të shikojnë video të shkurtra. Por fatkeqësisht kohëve të fundit kjo platformë është keq përdoruar nga fëmijët dhe të rriturit, thanë për më shumë qytetarët.